Projekti parkut pranë shtëpisë së Pavarsisë ka kthyer mbarë zonën në një kantier ndërtimi, ndërsa në vëmendje të projektuesve së fundmi dhe problematikat që shoqërojnë ndërhyrjen tek vetë Muzeu Kombëtar i Pavarsisë. Drejtori i Strebdobi përuan të vëvlerëson takimin konsultues me projektuesin belg, ndërsa ndalet në detaje të cilat sipas tij do të jenë dhe vlera kreative për muzeun, nisur nga garnizoni në hyrje të godinës. Jam dakord për punën e garnizonit. Që ishte ai e padhe i pëlqeu si ide, dhe më tha, më dërgom, tha fotografi të vjetra, do t'ja nisë sa fotografi të vjetra, dhe të bet garnizoni në formën që ka pasur. Në vendin kurinin personat ose ushtarët që ruanin qeverin provizorit ismën Qemalit, do t'jetë prap një godinë e tilë që do t'jetë po aty. Problem tjetër pasaj ishte për bustet, edhe për karocën, edhe për shtëpin model të Pavarsisë, që unë kisha një loj mendimit tim që kisha merak se mos në ishtin fare këta. Qoftë karocën, qoftë... Ato do të mbeten. Ato do të mbeten. Pas tjetër, ai do ndërhyrën dhe pasaj dhe nga vipamja estetike që në mënyrën si do t'i vendosë, se kurse për punë e busteve, nuk do t'jen të buset në këtë loj formën që janë drejtë, po do t'i shpërndajnë një loj rrethore dhe do t'jen me kuris nga muzeu dhe me fytyr nga vizitorë. Problemi më i madh kryesor është problemi i nivelit të toborit të muzeut dhe gjithë nivelit të muzeut, cili është të paktën diku te 50-60 pond në nivelin e gjithë zonës. Dhe nëse pjesa tjetër e nga krau perëndimor i muzeut do të ngrihet prapë në nivelin e kësaj, atëherë do të jetë një problem që këtu vetë si themi në vlonjan që do të jetë një lloj lekani, një lloj edhe aty do të mblidhen të gjitha ujrat e. Por sipas dobit, rrethimi i muzeut është mos dakordësia me projektuesin. Shqetësimi i dytë është problemi i rrethimit. Ky është një monument e kulturës kategorisë së parë dhe nga me ligjin shqiptar normalisht duhet të ketë sipërfaqen e tij të jetë rrethuar, të jetë mbrojtur etj. Etj. Dhe i kjo ishte pika vetëm ajo që me atë nuk kam dakord. Jo që rrethimi më bëri më dhash shumë muzeve në Shqipëri, edhe unë i dhash disa shumë të muzeve në botë që janë me rrethime ja rreth 1 metër e ca, 2 metra të lartë muret. Si të British Museum për shembull, që unë e kam parësh me mur rrethues. Po për këtë nuk kam dakord me projektuesin belg, gjithmonë me një lloj marrëveshje, me një lloj mirëkuptimi me atë. Projekti i parkut të shtëpisë së Pavarsisë synon ta kthejë në vëmendje Muzeun Kombëtar, që konsiderohet si shtëpia më e rëndësishme e Shqipërisë, edhe nga pikpamja historike e bën Vlorën të vizituar, jo thjesht për detin, diellin, por dhe historinë e saj.